Shefi i delegacionit të bashkimit Europian në Shkup, ambasadori Samuel Zhbogar, sot ka qëndruar për vizit në qytetin e Gostivarit, ku ka marrë pjesë në disa aktivitetet në shkollën e gjimnazit. Ambasadori Zhbogar paraprakisht ka realizuar takime dhe me kryetarin e komunës të Gostivarit, Arben Taravari, me të cilin kanë diskutuar mbi zhvillimet e përgjithshme në komunë, projektet e përbashkëta që kanë realizuar gjatë periudhës së kaluar dhe atyre që planifikojnë të realizojnë gjatë dy viteve të ardhshme. Pas biseduam për projektet të cilet i kemi realizuar në këto dy vjet, planet tona për dy vitet e ardhshme, problemet lokale në komunën e Gostivarit, duke nisur prej infrastrukturës, prej shkollave, planin e investime dhe projekte europiane të cilet i kemi pasur këto dy vjet. Dhe unë përzemërsisht e falimderoj për ndihmën të cilën e kemi pas prej ambasadës europiane, respektivisht projekteve europiane të cilet janë implementuar në komunën e Gostivarit. Shpresoj që bashkëpunimi ynë të vazhdojnë edhe më tutje, ashtu si e kemi pas, dhe tash e kemi pas një bashkëpunim shumë korekt, shpresoj ashtu ta kemi edhe në të ardhme. Ndërkaq që ambasadori Samuel Zhbogar edhe njëherë i theksoj se bashkimi Europian do të jetë afër qytetarve të Maqedonisë së Veriut dhe konkretisht të Gostivarit, me projekte konkrete në dobi të përgjithshme. Ai nënvizoi se me kryetarin Taravari kanë biseduar edhe për mosmarrjen e datës për bisedimet me bashkimin Europian. As mayor said, yes, there are different reasons why I'm here today in Gostivar. Si që thaj dhe kryetari komunës, ekzistojnë në shumë arsye pse unë sot e vizitoj Gostivarin. Gjithsesi, pas vendimit të Këshillit e Evropës në muajin tetor, ne vendosëm që unë si ambasador dhe se bashku me Këshillin, vendosëm që të mëse shumë ti të shtrim, dhe me thënë, të qasjen tonë dheri të qytetarët edhe të komunat lokale. Pa të mundësi që të vizitoj me kryetarin, dhe shtu për mendimet e tyja, pikpamjet e tyja, për atës të qëfar me ndojnë qytetarët dhe qithashtu edhe për planet e të ardhme. Pa të mundësi që të vizitoj me kryetarin, dhe shtu për mendimet e tyja, pikpamjet e tyja, për atës të qëfar me ndojnë qytetarët dhe qithashtu edhe për planet e të ardhme. Pas vizitës në komunë, Zhbogar vizitoj shkollën e mesme komunale në të cilën realizoj takime me drejtorin Qezi Kamberi, ndërsa më pas me nëzënësit. Gjatë një debati foli për vlerat europiane, në ndërko u zhvillua edhe një aktivitet me karakter ekologjik në kuadrë të kampanjës së BE-s, pastro njëjtë si në shtëpi.